Hejt, jam mirë prapa dhe më një video adimi kënej sëmbera mirë se erdhe të kjo faqja që i kam bo dy video, që të faqen e keni poshtë në komentin me baski, kështu që shkoni vizitojeni që atë faqe. Sot i kena 922 pik, miq të djashur, dhe sot me start unë kisha thënë me shku me startu me diçka pak ma, amo jo qaq, pak ma shtrejt, amo jo qaq shtrejt, veç pak, veç pak, veç pak. Black and white, bro. Black and white, po, po senet mira, paskan black and white, bruda. T'ja bojna feel open, chili, bruda, chili, chili. Na kaloj porzit një asishe mo mër print stream. Mo mër print stream. I. Opa. Hajde të shofëm këtu qa kjena. Op. Hajde, hajde. A, kjo është përksishne, okej. Nuk o këshna diçka lucky lucky sot, bro. Okej, veç pak, shkojmë tash këtu. E kemi këto edhe këto, nuk muj mi selektu, veç një po muj me selektu, okej. Edhe qëto, qështu pja bëjna, hajde të shofëm upgrade, a na don? Po jepi bedaj, jepi edhe pak bruda, e kalun hajgare, a e kalun hajgare, hajgare e kalun, a, hajde t'ja bëjna qëtu. Ja, nuk pe bëjmë qëto, po pe bëjmë në një që është për dy veta, ka për dy veta, s'ka për dy veta. Atëre, unë tash këtu i krijoj 3, edhe veç ja bëj qështu, edhe po shkoj pe zgjedhi, cilën me zgjedh, brut, qëto. 2, 3 që si në bruda, pja bëjnë, opa, më falni djem, pja bëjmë confirm, edhe create ja bëjna at bot, edhe shkojmë, hajde tash të shofëm, shpresojmë që bëhet mirë, shpresojna që bëhet mirë. Hajde, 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 hajde. Okej, nuk është qaq mirë. Hajde, diçka ma mirë, diçka ma mirë, diçka ma mirë, diçka ma mirë. Uf. E treta e vërteta, hajde diçka ma mirë. Ky i treti është të fitu. Hajde, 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 o, lemi dorëzat, bre. Po get i treti fitoj, po, i treti ka fitu. GG bruda. GG bruda. Ja bëjna prap create, tash me 4 veta daj kom i bo une, edhe prap kom me zgjedh na një, veç pak cilën me zgjedh, Cyrilën kena me zgjedh pe i Viqerit, është e Viqerit kjo. Cyrilën, confirm, edhe bam, e zgjedhëm Sirin, që ashtu, Cirela, hajde please na jep fat. Na jep fat Cirela, Cirela, mos të më zhgënje Cirela. Come on, është pej një lojës djem, Witcher. Qysh be ky 20, para meno mun, qasi sene i brut 23 pik, bruda. Shumë nice, ha? Amo, ky i katërti është të fitu për momentin. Unë e jom goxha mrapa. Duna me fitu diçka. Please, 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 diçka max, bruda. I need a max. I need a max win. Ajde, ajde. S'ka kurgjë. S'ka kurgjë, ky i katërti ka fitu. Ha. Ja bëjna create same, që ashtu, create pja bëjna, o me thonë krejt njejt, ja bëjmë select, ja bëjna select, ja bëjna select, edhe tash vetëm presëm, vetëm presëm, vetëm presëm, vetëm presëm. Hajde Cirela masam desh, pro Cirela, Cirela masam, uuu, Cirela masam desh, pro. Cirela masam desh, pro. O, le qatë kod redin, bre. Ma kish siguru fitoren, fitoren ma kish siguru, sa është diku 60 pik, më falni. Ups, ups, shumë keq jem të shku. Shumë keq jem të shku. I dyti është të fitu fuqishëm e furishëm, bruda. Av, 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 na fitoj, bruda. U, treti tash mërko ka të fitu fuqishëm e furishëm. Na sakatoj, bro. Na sakatoj, seriozisht, na sakatoj, bruda. S'po dy shka me thanë, bro. Cirela na murë në qof. Magic. Hajde, shkojmë. Oh, nice. Shumë nice ke kjo. Hajde edhe i herë. Uuu, shumë nice koka, bro. Hajde e treta e vërteta. E treta e vërteta, u djegëm. Hajde edhe i herë. Uuu. Hajde edhe qëto. Që, këtu pja bëjnë open. Uuu, Fate ka mujt me fitu, bruda. Fate ka mujt me fitu. Interesant. Sa senin e pas na fitu. Që kjo brut na ka knaq, brut, seriozisht na knaqi. A muj për shembull këto ketë mi shitu, ne? Ose qa me bo me këto? A din qa, pilon njëre këtu, ma vën i shes. A bëj najsen, e shoh shka bëj. E shoh ma vën qa bëj. Ratatouille! Nuk pe prekëm Ratatouille. Shumë i fort këtë që kjo case, seriozisht. Edhe që kjo më do këtë e fort është. Se këtu do me thënë s'ka, a din, s'ka, që me thënë përqindje se shka fiton, kejt randoma. Mu dok si knife, e si thik që kjo bruda deshta me lument, seriozisht. Tash s'po na don, po është tri herë rresh na deshti, bruda. Dy herë, sa u kanë. Të më kujtohet, shumë fort kjo. Tri copa, brut, po na jep. Wow, bro. Shumë nice, a? Që plus edhe refill po na jep. Fantazi, bruda. Okej, hajde të shofëm që tu shka po na jep. Para meno që to me na e dhanë, brut. Uf, që to u desht me na e dhanë. E kjo sa është, bruda? Ku shkoj që kjo, e lirë ko kamer. Parte e lirë është. Hajde edhe i herë që tu. Okej. Pra po daj fal po na jep që to, kështu që nice. Cila është kjo me ren? Qëtu nalt? Ajo, red line i koka kjo slate. S'ka dhe, prap të prap bukur, bruda, seriozisht, që 14 edhe 12, oni do, nice, nice, nice. Tash ma mërmenja që mujna mi ndru pak, shkojna prap black and white, e qelëm fill kuku, bruda, sa thikën e ka kalu, brud. Mu mos ma jep ato, u, mësa katoj, miq, mësa katoj. Sa seni shtrejt koka, bro. A mo t'pja bojna sell që mos po na bjen najsen kështu, unë tu menu që ma liro da jo. Wow, bro. Është prap sa një njëjtë. Prap sa një njëjtë, bruda. What? Daj unë e kështu dy here rashën cent njëjtë jina në profit, bruda. E kjo tash sa o kjo? Hajde ishallah shtrejt. Po di. Po di, prop nice, prop nice, ha? Tash sa i kena, qëto mujna me qel. Hajde të shofëm gjelbërt edhe gjelbërt. Brut paska sa në të forta, seriozisht. Ja, që kjo është sa një më i lirë, apo? O sa një më i lirë, do të me konë sen. What the hell, bro? O s'ka këtu sene të lira, bruda. A, tash paska sene të lira, që kjo është e lirë, e di. Që kjo që s'na ra, brut, për pak. Që ajo që s'na rase. A bojna prapë që shtu edhe qëto. Nejse djem, nuk e di sa ja vlen Okej, nejse djem, nuk e di sa ja vlen për me shti këtu në upgrader, kështu që kaq ke për qëtë video, super kjo sot, bruda, din jom befasu brut se qysh kena shku, kështu që mos harroni me bo like, share dhe subscribe, ju dua shumë, së mbera shifemi në për video tjera edhe, bye bye!